qabja e ndershme ka një historik jashtëzakonisht të madh. Qabja nuk e din askushi se kur është ndërtuar. Njeriu pa ardhën në këtë botë, qabja vetëm se ka ekzistuar. Fjala haç do me thonë vizitë të caktuar, në ditë të caktuar dhe në vend të caktuar me një jetë posaçëm. Haxhiu kur shkon në Arafat, agjena nuk ka tjetër përveç se prej namazit drekës deri në perëndimin e diellit është koha e Arafatit. Çka bën haxhiu? Pra qan dertin gajlen mes tina edhe krijuesit Allahu xhalleshanu. Në jetën e njeriut nëse shtrohet pyetja, pra cëlla fjalë a më e lehta në jetë dhe cëlla është më e rënda? Më e lehta është falja, më e rënda është prapë falja.